Në vitet jubilare të festave priten edhe shumë ngjarje të tjera përgjithsisht të gëzuara. Dhe nga këto ngjarje të gëzuara, nga kjo atmosferë festive, sigurisht që nuk përjashtohen as ata që vuajnë dënimin brenda në qeli. E kam fjalën për tre personazhe shumë të njohura, për Kapon, për Hekrin dhe Melamin Beratin. Hekri! Pastroje, pastroje, shpejt, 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 shpejt! Pastroje, pastroje, shpejt, të thash! E më mja, e pastrove? Pastrove. Rovsh. Na fal. Sonë sonë të dhjela, uza pastrova. Largo, largo, mbaj distancë, mbaj distancë. Mbështy, mbështy, mbështy. Atyri. Qa tha drejtori, më qa tha drejtori? Drejtori ka altë shumë të malë. Qa li ka më? Ka rënë e dashuri. Ka rënë e dashuri drejtori? Po si jo, ka rënë e dashuri për kokëtan dhe së të gënjë. Me ka ka rënë, mos e njohësim të regullën, direkt të regullën. Vetëm ti jam baron këtë punë për kokëtan dhe vetëm ti e një atë qupër. Ma të regullë mua, ma të regullë mua, se regullën, direkt të regullën. Me regullosh? E ti kush është? Kush është? Jo teme. E kishte parë kur erdhi në takime dhe fiksimi kishte mbetur. Mos fal çoj gjoja. E ti çfarë papo jo? Mos fal çoj po them. Mos fal çoj po them. Se çare. E ti mos fal çoj për drejtorin. Kaç po them? Ah, kshu pra fal. Ah. Kërko falje shpejt. Mos të kërkoj falje ti. Ti kërko falje po them. Unë të kërkoj falje ti. Kërko falje po them. Hajde më një afro, afro, afro. Jo, më bravo ti, ha? Ah. Kërko falje se atrekova gjithë. Çfarë do të tregosh ti më? Çiket as nuk e gjen deputetit. Ule zarin, ule zarin, ule zarin. Kërka zarin, kërka deputeti! Ule mo zarin, ule zarin. Kërka zarin, kërka deputeti! Kërka falje! E o mirë, fitove, fitove, plere, fitove, he! Kërka falje! Ja, ka që presion do këtë takja atë direkt. Kërka falje shpet. Të kam falur. A, shtë në shëgjë. E, na, na, na! Merë melaminin urgjend në celular. Shpet, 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 merë melaminin urgjend në celular. Si në vetëm, se të trasun? U ta marë melaminin celulara. Po. Që të të tërburgur me mori kapa e celular, ti rritën veshë ta. E, s'ke qenë do njërë kapo, ti si dimir të punë. E, ku kam celular, une, ku kam celular? O mirë, o mirë, me këtë timin, që këti? Po ku ke tatin, se se mirë ti me tatin, ta marë me tatin. Mere mo në celular, atje mja e zgjata, hajde, shpet, he. Pa, pa, pa. E, se kemi water resistant në atëm, e. Kujt po i bje, mo? Po ja ke vjedhur, mo, plere celularin, mo, po derman s'ke, mo, e? Po qatë pa e, mo, do? Isha ke qëllia, thasht, të ruaj reflekset. Që reflekset, mo, gjej, mo, melaminin urgent, mo, gjej, mo, që do të më gjej, shpejt, e? No, no, boj, no. O, melamino! Water off the peak, a i shala se më përvalove! O, që më bërë këshuare! Kushe odhi këtere, kushe odhi, ere? Da? Por e ka plan! Që e bërë që si piktor ti, më tërë pikat të kushe? Që e bërë kështë ti? Po që kush më dhe i celulara, më rapi s'kita të vajtë, ere? Po për... Ti e fytyr qenë më bërë këte? Po jo, jo! Po që që më bërë, ere? Jatëm, po jore se shë ngrot a koma, ere! Dëkort, dëkort! Po pëse ere, maskara? Po të shatë frisa ty, dhe se nuk në gjoje ti pësaj! Do t'a skush celularin të ashtë që më bërë këte? Mbaj me që do t'bej! Skush e dhe, jot jeshtë! Ora, ma qok! S'ke fajti jo? Ku ikin, ku ikin? Ta karikoj se ke lem pa bateri! Na, na, na kariku si, na! Mere këtu! Foli ka plan, se i kam dorë të zena. Foli ka plan se këtë të rash qanë. E di? Ta... Tregon. Kus tregone? Kë? Mu tregone? E, mja, mja, adik tu, adik tu, adik tu, adik tu, adik tu, adik tu. Ika tje thashara. Adik shpit, adik shpit, adik shpit, adik shpit. Ore po thonë tërë vasënë, ere tërë vasënë! Hua! Në më tjetërën, zirë më tjetërën, shpejt, shpejt. Zdullë, të nëzirë. Si zdo t'i bërë? Zdullë! Kjo është e grabit e nëzirë vasënë, shpejt, shpejt, po të të nëzirë vasënë, shpejt! Ku e përë, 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 Po që ke moti ne jemi shok të dy, që ke ishë ingreti më? Jepi varë shëllë tjera. Jepi varë shëllë tjera. Ja më këshu e tojnë paratë, ja, kjo është shuet një grabitje. Ka që kolaje? Po kolaj fare, bre, që këti? Para i këte. Po si, ja. Baj që këte? Mi që këtu? Nem që kje në torë, kjo është një grabitje! Nem që kje në torë! Ja, ja, mirë! Hajde!
Jo, kollaj fare. Kollaj fare, vla. Çfarë kape? Një tigan. Tigan? Po tigani ishte imi, ere. Po e ti... Para ma qok. Ti e morë vetë, vla. Por e do të arra prapë. Që keni këtore, ore ta shi e morë, të veç beri vakia, po jo, më. Qa përnë kje? Jo, ore, ka plan se pësku qëtë sa patate. Ta me vdish kjo me këto patatë, ka të pondro më njerë gjele se na ojqin trurin ti më e. Po shë berë, ka planë e zvështirë sot gatua shara. Si ma e zvështirë, si që ka vështirë. Ta shje besoj plaku në që thot qa do bej sot e qa do bej nesërë. Ja, unë për sot e kam zgjidhur, po nesër qa do bej. E qar do bej sot ti? Do skuq sa patate. Ma ojqin trurin fare. Po ndro më gjele, ndro më bej, bëj një gje pa patatë ka më bej. Bej o pure për shembul, he. Qa do t'jela? Pure? A, por e është me patate! E, ka ku ndërshton ti, ma kujtë jedhë inteligencën poshtë ti, ma që ka por e me patate, e! Êshtë me patate! Bjullë, ma bjullë, bjullë, si ma që ka me patate! Mua me tregon ti atë me kosë, me kastravec, me udra, që ka me patate, a? He? Por e ka plan. He? Mos e keqe për taratorin ti. He? Po që rëndë si ka pa patate, eshte? Eshte, qartë të themun. Jore, se ka keqë u taratori pa patate, eshte? Pa patatës, pa patatës! Ore, ta shi se me oshë trurin, ore, more të veçberi vaki, ta shi, ore, do ikim, re, po të them, do ikim! Si do ikim nga mendja? Qa të përmi gjithë budalejnje? Po qa? Budalaj e vetë ti, ma si do përmi budalejnje, ve, ikim, me vetim, do ikim, re, do ikim fare, po të them. Ore, na ka zënë amnistia, bre! Kura, re? Po u lajmë dhe të erë në dy të sinazurin, e! Pra ndaj ma ha trupi mua? A më i ke mënë të ti ta shi më e, në oqë trurin më e, e ke psikologikore këte që ta o trupi, ore. Që jashtë? Êshtë i punë asaj, po ta apun gojë këshu. Ja. Ore, ma qok, do të mbysë, ara, do të mbysë. Ajte, më njerë, më e, kini më... Ore, në kare në amnistia, bre, po ju them. Si, do në disinfektoj me i lasë, më duket. Ja, ja, po me lëkur patate, hiqet kjo? A ma dina s'prejme të patatët, si ku ke lindu në Gjermani, patatët, patatët. Gjermani, ma, kush ka lindu në Gjermani kjoj, pa ku ka Gjerman zë shkanë, ma? Gjermanët janë bjonda, ma, i ke mendet i, ma, e. Po, po, po. Ore, se ma oqë trurin fara, s'po me një vesh gjë, ma. Herë. Ajde, ma, këtë, ajde, ma, këtu, të vetë, ajde, vetë, ajde, këtu. Ma, i kje se do ka planja. Trejre, këti. A, bravo. Po që patë e mo që e bere 4, mo që e mo ikë, mo ikë, ajde bre se kam emocione, ledzoje bre këtu, ledzoje tash i ledzoje, po të se, urdro. Do ta vdes fare, foli ka plan. Kjo është që dalim nga burgu? E, shpuri drejtori, e. Kam 9 vjetë e 9 muaj që të pres lartë në dritare. Kokën unë për ditë e ruaj, po ti nuk e ruan fare. Me tralala e tralale. Drejtorje? Drejtorje dhe te? Ndjek punimet e kuvendit dhe shikoj ku është aji. As njerë studet nga vendi, o t'i ri vetëm në shtëpi. E trilili, e trilili. Ej, letra dashnuës, dhe qënë dhe dashnuës. Kujt dashnore? Dale, më një, më zeri, dalë mësë është tjetra, mësë e nga struam. Se mirini me lafe, më qini këshu juve, më qini më këshu. Kujt dashnore? Në do më këte, të shi. Qa të ka dashnore? Jo, shi. Ka ka plana, hajde. Ku është, e kurane e kurishtja? Tu, tu! Me lamin berati! A tje, tje, tu e më! Ku është arëla? Ku vajti? Pa, dhe... Tu e dhe tje! Ure ma të shok! Tje dhe! Lirohen me lirim me kusht, me pun të detyrushme, në shtemë! Do lirohen, je! Do krabisim banga, uisa! Je! Lini një ato buzët e ka vetë! Rëtë të keshë i lale, e të gjepisti lale, dhe sa mire. Të ikim, të ikim! Po, unë që do bejrë? Ti do skuqish patatë, ka të kështë. Hajde, skuq patatë, hajde! Patatë? Sa mire? Publicit e mëre! Ure, do skuq patatë, mëre!